Regjia, ju lutem ulini zërin e mikrofonve. Po, po, avokat Meminaj. Uleni dhe timin, uleni në studio. Avokat Meminaj, po. Tani, shkelje normalisht që është totalisht në kundërshtim me vendimin e gjykatës, por ne nuk mund të presim nga spaku që të mbëj veprimet të menjëhershme, siç edhe reagoi edhe ne kaluar. Zoti Prenci, zoti Veçeri, ju lutem. Ju lutem. Ju merret të dokumentin nxirë ti hoj. Shko bëj ti. Nxirë, shko bëj denoncim. Po ju lutem. Shko shtendi. Zoti Prenci, zoti Veçeri, ju lutem. Është zoti Veçeri, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Veçeri, ju lutem. Interesi më ruan. Ju lutem zotrin. Po ke po. Po ke. Ju lutem, avokat. Avokat, ju lutem. Avokat. Po çfar? Po çfar? Bota ne mos a them se ne falon ne soje. Bota ne. Lero ne ka prestator. Zoti Veçeri, zoti Prenci, ju lutem. Ju lutem. Bash, rritani, mos fol tani. Ju lutem. Po thash do të vit. Avokat. Bota. Çe ke humbur ti? Konfliktin ndër. Avokat Meminaj, mund ta dëgjojmë të ftuarin, ju lutem? Avokat Meminaj, a është shkelje e masës kjo që po bën zoti Berisha këtu komunik? Zoti Veçeri, ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Avokat Meminaj. Kryetar partie vjen bën analizë. Edhe vin në proces. Kryetar analizë. A mund ta dëgjojmë? A mund ta dëgjojmë kolegun tuaj Meminaj? Ju lutem. Jo, u sembarova. Në fakt ju e kaluat, mund të qëndroni dhe më pas jepni një koment në lidhje me rastin e Berishës. Po, avokat Meminaj. Atëherë, normalisht që është në kundërshtim me vendimin e gjykatës në mënyrë se si po e ushtron arrestin në shtëpisë zoti Berisha duke komunikuar në ndalim që ka me vendimin gjykate. Mirë po, ne nuk mund të presim nga spaku të reagojmë me njerë, do të mbajmë proces verbalet ndoshta si që bënë edhe proces verbalet në mënyrë që a i su paracit, dhe mund të kemi ndryshimet të masave të dhanasi që është arrestin në shtëpinë, mund të kemi ndryshimet në masës në arrest të burë, por kjo do të duhet që të procesojnë disa proces verbale në oficerët e policisë gjyqësore, më mbas relacion prokurori dhe prokurori më mbas të ja kërkoj gjykatës tashmë me miratimi i çka dhe nga kuvendi për edhe për arrestin në burg. Po pse nuk ka ndërhyrë deri tani? Është prej disa ditësh ky komunikim. Si mendoni? Ne hetimore, spaku nuk ndërhyrë me bilbil. Dërin me letra, dhe letra... Pikërisht pra, po deri tani nuk është bërë me dije që është drejtuar gjykatës për një mas tjetër sigurie për ashpërsimin e saj, teksa mbrojtja ka kërkuar të... Kërkon e vetë, Dafina, nuk... Të ndryshohet kjo mas aktuale. Kërkon kërkon e vetë, dhe normalisht do të mbaj një proces verbal, dy proces verbal, dhe pasaj e qonë relacion oficeri, policisë gjysore, prokurorit, prokurorit më mbas kërkon në gjykatë. Dhe në nuk e dimi që fëse ka ndodhur këto gjëra. Që fëse s'ka ndodhur i bje që në vlerësim të spaku, dhe të gjukatës nuk është kërë përbëndimi gjukatës. E qartë. Problemi tani, këtu e kisha fjallin. Po, një komend të fundit të jemi drejtë për fundimit të minutajit. Spaku pra thash që eshtë i vonuar dhe i vonon gjëra të tila. Dhe dyta, spaku, në vend që të meret me proceset tjera, se ka kalzimet tjera, edhe ka filluar procedimin penal për çështjet tjera atje, në vend që ti shpejtoj ato, dhe duke i shpejtuar ato, atjere dhe pozita e Sali Berishës nuk do tjetë arrest shpje, për do tjetë arrest në burë, dhe njera prej tyre që e ka në dorë spaku, dhe brenda saja eshtë edhe Jamar Brumaltezi, edhe Argita Maltezi, eshtë çështja e fasliqit në parkun e asaj të Durësit, e mori Jamar Brumaltezi, 80.000 metrë katror tokë, e mori me 90 euro, ja mori një fshatari atje, dhe ato 80.000 metrë katror ja shiti fazliqit, 90 euro që e mori, ja shiti me 18 euro metri katror, dy fishi, brenda një muaj, kënë ndryshim, dhe pasaj Sali Berisha, nëzori vendimin e këshillit ministrave, dhe ati vendimit këshillit ministrave i kishmar Fatos Nanuo, që tha, parku energetik do tjetë kaqë, do më thënë metro katror, Saliu me vendim këshillit ministrave e futi dhe këtë pjesën 80.000 metrot në ato kaarë që ishte i futi dhe këj parku me vendim të këshillit ministrave dhe ju dhanë Damian Fasliqit 4.2 milion euro për këto 80.000 metro katror. Dhe Damian Faslić... Avokat, është e tjetër çështje, mund të mbetemi... 80.000 euro ja kaloi asistencë Argitës. Na herdhen këto euro që i paguan
ati ja fazliqi, i pagoj fazliqi. E gjeni institucionet e drejtësisë këta, ne nuk do të diskutojmë, nuk do të shkutojmë që të në traktuaj kësha fjallë. Të meret me këte, thash, spaku, duke u marrë me këte, duke quar të dytin, duke quar të tretin, duke quar të katërdin, se ka 80 aferat të tila të renda me vrasje me gjitha. Po t'i qoj, atëre nuk kam me e i goj të mbaj protesta, dhe dyta, edhe ju nuk do vini me pasaj dhe protestat e ti, sepse është, do më thënë, antiligjore, nuk mund përkrahet një kishke ligjin, nuk mund përkrahet një kishtet të bashkuarët Amerikës të i tëson, është non grata, edhe është, do më thënë, njëri u mi rezikshëm i Balkanit, që ka sjell destabilitetot dhe në Balkan, edhe jo vetëm në Shqipëri, me vrasje në tjera. Ku është të që është në rezikshëm në Balkan? Në grata po, po kjo epiteti tjetër me rezikshëm në Balkan? Ka vrarë për të përfituar edhe nga ana tjetër ka ndërhyrë në sistemin e drejtësisë dhe ka degeneruar, do më thënë, edhe sistemin e drejtësisë, këto janë akuza, janë verë si këse, akuzat e tjera që i kemi provuar, janë dhe i ka spaku, ka gërdecin, ka njëse një janarin, i ka dita për aktualisht është në hetim vetëm për ish kompleksin partizani. O pikri shtethe, pse nuk e shpejton punë, po rri, po e fina. Mjaftu e shumë prova për t'i të marrë. Po që prova, ja këto gjitha shumë ty, kjo afera është e hapë për fare. O da fina. Kjo është e hapë për fare, kjo. Ju jeni në prendësi të dosjes? Po do më zërësi që jam në mbrëndësi, edhe për njësi e një anarë jam në mbrëndësi, edhe për gërdecin jam në mbrëndësi, që kanë të janë të mbaruara. Po, ti lënë kohë të zotit prendësi për të përfunduar, jemi në pikpamje juridike, për të cilën pyetje në u drejtohet ju. Për çështjen për cilën hetohet Berisha, për çështjen e kompleksit Partizani, masa e sigurisë arrest në shtëpi, i është lënë me mbikëqyrje oficerëve të policisë shtetit, kryesisht sektorit krimit ekonomik. Paktën kështu është në dokumenta. Ne tani për të shprehur një mal me akuza për Berishën në një emision televiziv nuk i mbarojmë dot. Në lidhje me këtë, për sa kohë oficerët e policisë, shtetit, nuk kanë bërë një raport ku të shkruhet se i izoluar i Berisha me masë siguria arrest të shtëpi ka thyrë arrestin e shtëpisë, se në faktikisht e arrestin e shtëpisë nuk e ka thyrë. Po ku e dim ne gjithse kam bërë në raporti? Të lutëm, atë maroj unë së së ndërprejme. Po letë të përë, po ku e ditë unë? Po se kanë bërë, pra e di unë që se kanë bërë. E di ti. Po të prejnë që konkludoni, e kanë bërë, e kanë bërë. Kanë bërë, tani në raport. Tani, për shpoton zhërmusin. Avokat, ju lutëm, po, duat të shkëm në kontrolin, jashtë besuar oficerëve të policisë. Oficerët e policisë në pikpamje të zbatimit të ligjit për respektimin e arrestit shtëpisë, e kanë bërë se nuk është thyrë, vetëm komunikimin nga dritarja. Komunikimin nuk e ndalon ligji. Du t'jemi të qartë. Kanë hyrë persona jashtë familjes që kanë vendosur fonin. Për këtë, janë parë në video. Po nuk ka raport për këtë, du t'bëtë raport. Qartë. Po e s'duhet të komunikoj, kontroli bëhet me raport. Nuk bëhet me fjalë të nuk duhet të flasë për veç familjarëve të vetë, me asë kanë të bëtë. Se pra nuk ndërhyjnë s'pak. Në mënyrë kategorikë. Po që thamë neve? Dëgjo, vlerësimet nuk bëhen me fjalë të një avokati në studio. Beqiri e ka një mal me akuza për gjithë shqiptarët, kryesisht për Berishën, kryesisht për Sali Berishën. Po pra prandaj po them, vetëm akuzat për vetë nuk i ka. Kurse ti e mbron. Ju falenderoj shumë. Zoti Beqiri, Zoti Prenci, Zoti Nandinaj.